Kryetaria e komunës së Tetovës Teut Arifi me rastin e fund vitit vizitoi fëmijët e shtruar në repartin e pediatrisë pranë Spitalit Klinik të Tetovës, me rast ajo ndau edhe dhurata për fëmijët e sëmur në këtë repart. Ajo u shpreh gëzuar që vizitoi këta fëmijë dhe ndau dhurata për to, duke i bërë të ndjehen të lumtur. Ajo gjithashtu shfrytëzoi rastin që t'u uroi edhe festën e vitit të ri. Sot gjendemi në klinikën e pediatrisë, për mua është kënaqësi e veçantë për të takuar, domethënë stafin e mjekëve të cilët e udhëheqin këtë pjesë të klinikës, normalisht bashku edhe drejtorin e qendrës klinike, për të vizituar fëmijët të cilët janë të shtrirë këtu dhe për t'u dëshiruar atyre që të shërohen sa më shpejt. Kryetari Arifi gjatë ditës së sotme po ashtu qëndroi edhe në qerdhen e fëmijëve në Potok dhe në paralele speciale në qendrën ditore. Në ndërkohë nga komuna e Tetovës kanë bërë të ditur se nesër programi për festimin e ndrimit të motmoteve do të fillojë në qendër të Tetovës. Me fillim në orën 13 në sheshin Iliria në Tetovë do të mbahet manifestimi vitit të ri për fëmijë dhe të rinj, ku në skenën festive do të performojnë fëmijët nga festivali për fëmijë Bledza dhe Jabolçinja nga Tetova. Ky manifestim është i planifikuar të zgjas deri ora 14:30, kur në shesh do të arrijë babagjyshi i vitit të ri, i cili të vegjelve do t'u uron vitin e ri dhe do t'ju shpërndaj pako me dhurata. Planifikohet të bëhet furnizimi i përgjithshëm i 600 pakove me dhurata për fëmijë. Në ndërkohë pjesa e dytë do të fillojë në orën 20:30 minuta, kur në sheshin Iliria organizimi i koncertit të vitit të ri, ku do të marrin pjesë artistët High Control, XXL Band, Artan Bakia dhe orkestri, si dhe Macchiato Band. Me pritjen e vitit të ri është planifikuar edhe fishek zjarri i madh i cili do të shërbejë denjësisht të pritet dhe të shënohet ky vit i ri.